Një nxemje lehtë përpara një udhëtimi të gjatë. Kështu e pritën futbollistët e Kuksit udhëtimin drejt Turqisë, ku do të zhvillojnë mini fazën përgatitore të dimrit. Kryesuesit e kampionatit shpresojnë të ruajnë pozitat e të dalin faqebardh në fund, dhe për trajnerin Ernest Gjoka, periudha në Antalya do të jetë shumë e rëndësishme. Kjo është mini fazë që ne do ta bëjmë në Antalya për t'i dhënë më shumë energji skuadrës, për t'i dhënë më shumë përqendrim skuadrës. Mendoj që do jetë një fazë serioze ku do ngacmohen shumë komponentë për t'i rritë sa më shpejt futbollistët për ndeshjen e parë që është shumë afër me datë 21 janar. Me datë 15 është me Nakhçu Bakun dhe me datë 8 është me ekipin e Cikalleshit që është edhe kampion i dimrit për momentin. Çdo ekip kërkon të përforcohet në janar. Çfarë synon Gjoka për Kuksin? Ne po kërkojmë një mesfushor krau që të ketë më shumë cilësi se këto që kemi. Akoma nuk kemi gjë konkrete, kështu që jemi në pritje dhe në kërkim të një lojtari cilësor që të bëjë diferencën në fazën sulm. Kuksianët janë në bisedime me një lojtar serbo bosnjak i cili kushton mbi 5000 euro në muaj, ndërsa një paraguajan i cilësisë lart nuk mund të përballohet për shkak të kërkesave për 20000 euro në muaj. Skuadra aktuale në gjysmën e parë të sezonit pati vetëm një kritik, atë për nivelin e lojës. Është thjesht çështje kundërshtrimi dhe çështje perceptimi. Unë mendoj që dalësh kampion nuk duhet thotë thjesht vetëm spektakolar. Dalësh kampion duhet thotë ti je i kujdesshëm, ti je i përqendruar dhe ti je shumë herë dhe pse jo dhe dinak. Kështu që mendoj që çdo njeri ka drejtën e vet gjykoj. Ne duhet vazhdojmë kështu. Po të vazhdojmë kështu dhe të ecim në këtë rrugë që ne kemi programuar dhe kemi filozofinë tonë, çdo gjë do jetë okay. Kuksi kryeson me vetëm një pikë përsi nga Partizani, ndërsa ekipet që pretendojnë për titullin, duke se janë katër. Do jetë shumë e vështirë, do jetë i kampionat shumë i egër, ku pretendimet tashmë sa fillojnë edhe rriten akoma më shumë dhe konkurentët që kemi janë konkurent shumë të fortë, konkurent që edhe ato kërkojnë me patjetër të marrin kampionatin. Të treja këto skuadrat janë denja për dalë kampion, kështu që nuk është vetëm çështje frike, është çështje përqendrimi dhe perceptimi.